Brenda terrenit të gadishullit të lashtë ballkanik, dikur fshihej një mbretëri e tërë e mbushur me shumë mistere të panjohura, por që do të lindte gjurmë të pashlyeshme në analet e historisë. Dardania, vendi i Dardanëve, një qytetërim që dikur lulëzoi në këto troje. Dardania ishte vendosur në atë që është Kosova e sotme, por shtrihej edhe në jug nga Serbia, në veri të Maqedonisë, në verilindje të Shqipërisë, një vend me bukuri dhe rëndësi të jashtëzakonshme gjeografike. Etimologjia e fjalës Dardan rrjedh nga gjuha indo-europiane, dardja, që në gjuhën shqipe nënkupton dardha, pra vendi i dardhave. Territori i Dardanëve është i njohur qysh nga lashtësia e hershme si pjesë përbërëse e Ilirisë, që ishte një rajon në pjesën perëndimore të gadishullit ballkanik, i banuar nga fise të shumta, të njohura kolektivisht si ilirët. Deri më sot ne, informacionet që i kemi qofshin të vlerëruar nga burimet e autorëve antik, po edhe nga kultura materiale, e themi dhe mendojmë se Dardanët kanë qenë një popullat autoktone, që kanë zënë në vend shumë të rëndësishëm në gadishullin ilirik, dhe territori sotëm i Kosovës mendohet se ka qenë vetëm pjesa qendrore apo nukleusi i Dardanisë, por sigurisht që mund ta themi vetëm 30% e sipërfaqes pra të Kosovës e ka mbuluar atë territor aq të madh. Dardanët i përkasin etnosit ilir, por mësimi i tyre u arriti gjatë proceseve integruese që ndodhen gjatë epokës së bronzit dhe fillimeve të epokës së hekurit. Dardanët kanë dalur në skenën ekonomike dhe sociale që ishte në periudhën e bronzit. Periudha e bronzit është një periudhë ku bën diferencimet sociale dhe si pjesë e diferencimeve sociale është edhe Dardania. Përmonë lidhet me krijimin e fiseve dhe pikërisht në periudhën e bronzit u krijua dhe fisi i Dardanëve. Nga gërmimet arkeologjike dhe nga të dhënat e autorëve antik, rezulton që Dardanët ishin një fis ilir dhe që padyshim ata gjatë periudhave parahistorike, por edhe periudhës antike e luajtin një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në Evropën juglindore. Edhe ishin pjesë e disa ngjarjeve të rëndësishme. Dhe pikërisht për këtë arsye edhe autorët antik pastaj i veçuan Dardanët si një popull i rëndësishëm për shkak të disa ngjarjeve që ndërlidheshin pikërisht me Dardaninë. Megjithatë, duhet thënë që territori i Kosovës, duke qenë i pasur me minerale si or, argjent, bakër, krom, nikel e tjerë dhe kushtet shumë të favërshme geomorfologjike, kanë dëshmuar që kjo hapësirë ishte e banuar që nga periudhat parahistorike. Atëherë, dhe ndërvendbanimet dhe ndrumet e para të njeriu të evidentuara në territorin e Kosovës janë që nga periudha e neolitit. Megjithatë, shumica e këtyre vendbanimeve kanë një kontinuitet edhe përgjatë periudhave pasuese, që do thotë edhe përgjatë periudhës së neolitit, asaj të bronzit, hekurit dhe deri te periudha helenistike. Territori i Kosovës, duke u përshkruar nga numej të ndryshëm, nga pellgjet e tyre siç është Drini, Morava, pastaj Ivri, Sitrica dhe Lepenci, ka bërë që ky territor të jetë shumë i afërt dhe më i çarshëm me detin Adriatik, detin e Zi dhe detin e Gje. Prandaj, referuar burimeve të autorëve antik dhe falë gërmime arkeologjike, është dëshmuar se në këtë territor kanë jetuar fisi ilir i Dardanëve, të cilët, më thonë, Kosova si territor përbënte pjesën qendrore dhe thuajse kryesore të Dardanisë antike. Përgjatë periudhës së hekurit, ne kemi identifikuar 3 tipe të vendbanimeve, që i bie se Dardanët kanë jetuar edhe në vendbanimet të podra të larta, edhe në vendbanime në terraca, edhe në vendbanimet fushore. Përderisa këtu duhet të shtoj që hipoteza e ngritur në të kaluar, sidomos nga studiuesët dhe arkeologët serb, që përgjatë bronzit të mesëm dhe të vonë kemi një shkputje të popullatës në këto vendbanime, nuk, të shmohet të kundërta. Pra të gjitha këto vendbanime, që gjatë periudhës së bronzit dhe të hekurit, ne sot mund t'i numërojmë 50 kanë një kontinuitet dhe shumica e tyre
Shumica e tyre datojnë që në periudhat e mëhershme. Në epokën e hekurit, Dardanët kanë një kulturë të formuar, me veçori të hapësirës dardane dhe me tipare të përbashkëta me kulturën ilire. Pas dyngjeve dorike e gjione dhe atyre panono balkonike, dalin një numër i grupeve ndryshme kulturore, mesin e tyre janë iliret, daket, traket, mezet e kështu me radhë. Gjatë periudhës së hekurit, etnosi ilir konsolidohet dhe kësaj gjatë që nga shekulli i 8, si rezultat i përdorimit edhe të hekurit, fillon të krijon një diferencime sociale dhe kësaj edhe të bëhen edhe nuanca kulturore që lidhen me grupet caktore, pra fise ilire. Janë një numër i madh i fiseve ilire, të cilat ishin pjesë e një etnose, një trungë, megjithatë kishin nuanca kulturore. Dhe këtu pastaj gradualisht fillojnë të krijon disa fise më të mëdha, dhe këto fise më të mëdha, apo këtyre fiseve më të mëdha, si rezultat edhe i qoftë për nevoja ekspansioniste, pra për të shtruar apo për zgjeruar territoret e tyre, ose edhe për të mbrojtur fillojnë të krijojnë edhe aleanca të ndryshme. Në mesin e këtyre fiseve duhet të dalluar moloset, enkelet, taulantët, ardijet dhe dardanët, cilët i kishin kriju edhe shtetet e tyre. Pra në Dardanët, që kanë jetu themin në kuptimin e shtrirës gjeografike të sotme, territori që administrohej prej Dardanëve përfshinte Kosovën, përfshinte një pjesë të Maqedonisë Veriperëndimore, Serbisë Juglindore dhe një pjesë të Shqipërisë, respektivisht territori që sot zotron Kukësi, Bajramcuri, Tropoja, edhe kishte territori që dikush të Dardaja. Sigurisht që duhet me pas parasysh që kufit nuk kanë qenë statik, por kanë lëvizë gjatë periudhave të ndryshme historike. Dardania kishte një pozitë të volitshme gjeografike dhe geostrategjike, që mundësoi krijimin e ndërlidhjeve me hapësirat fqinje dhe ato më të largëta. Territori i saj, duke përshkruar nga loginat e lumenjëve Vardar, Tri, Morav, Ibër dhe Sitnic, përbënte një udhkryq të rrugkalimeve të rëndësishme ballkanike që të çonte drejt Egjeut, Adriatikut dhe Detit të Zi. Mirëpo përcaktimi sakt i kufive është i vështirë. Precise delimitation of the territory of the Dardanians is very difficult to establish in a very precise way, for many reasons. One is that the sources we have, the written sources we have, refer to especially during the wars that opposed the Dardanians to the Macedonians. That was the main theme of many of the narrative we have about Dardanians. They're very famous for this war that lasted very long. We know that their territory was made also of expansion, and then the Macedonians sometimes managed to conquer a part of their territory, so it was moving a lot. And what we think is that is a way to appreciate the extension of a population. The other way is using the material artifacts, so whatever comes from the ground, from objects like ceramic, pottery, all sorts of objects. But then we have another problem, is that the most important objects we have, the most precious ones, the ones that were found by my colleagues in Cernice, by my colleagues Premtimalai and Sedat Baraliu, show that those objects are also a mixture of different elements. Because when you're a part of the elite, it's a bit like nowadays. You want to have a shirt that, of a very famous brand, like an American one. Doesn't make you American, but it makes you part of the elite because you've got the money to buy it. Or you want to get the specific kind of shoes from Italy, not because you're Italian, but because it's a thing that shows that socially you're part of the elite. So you need to remember that our problem when we're dealing with artifacts is that we're dealing with people who want to show off
to people around them, they have access to those, in a way, international objects. And for us, it is difficult then to be very specific on one side to another on what is, for example, typically Dardanian, what is typically Illyrian of another tribe. It's almost impossible to do. Vendbanimet janë ngritur në kodra gjeostrategjike, gjithnjë në bashkëpunim me njëra tjetrën, dhe me një jetëgjatësi banimi që mbështetej në burime të qëndrueshme ekonomike dhe me një siguri shoqërore. Në vendbanimet kryesore, që është në kodrat e larta, e kemi Harilaçin, pastaj e kemi Temeshdollin, pastaj e kemi Lubozhdën dhe kështu me radhë. Një tip tjetër i vendbanimeve është ai i zbive dëmtuar në terraca, nënkuptohet në terraca natyrale. Pra si është cëmica, si është gadimja, qisari Suarekës, vlashnja Prizrenit, bardhi i madh të Fuskosova e të tjera. Dhe së fundmi kemi vendbanimet fushore. Pra, përderisa në të kaluarën nuk është thënë që përgjatë periudhës së hekrit dhe asaj helenistike populata në këtë territor ka banuar edhe me vendbanime fushore, falë studimeve dhe ulëmtimeve të fundit, është evidentuar që kjo popullat ka banuar edhe në vendbanime fushore. Në ndërto, do të përmendë kryesisht ato të cilat janë evidentuar me hapjen e trases, e cilat të shpihet, do të thonë për bërë traseja automobilistike që është lidhur me Tiranin dhe kjo me Shkupin, siç është vendbanimi në Trut, siç është vendbanimi në Dobratin, ai në Zhëngoc e të tjera. Gjatë periudhës së hekurit në Dardani janë identifikuar 3 lloje të vendbanimeve. I kemi vendbanimet kodrinore, vendbanimet terracore dhe vendbanimet e rrafshta. Deri në shekullin deri më ardhen e romakëve pak a shumë kemi këtë formë të organizimit të vendbanimeve. Pra, kryesisht i kishin përzgjedh vendbanimet kodrinore, por kur flasim kodrinore, ju kodra shumë të larta, të cilat ofronin një siguri dhe rrjedhimisht ishte më lehtë të fortifikoheshin. Më ardhen romakëve braktisën këto vendbanime dhe kemi një koncentrim të vendbanimeve të rrafshta. Gjatë antikitetit të vonë, si rezultat i turbulencave, para si gjithash si rezultat i sulmeve barbare, fillojnë të ripopullohen këto vendbanime dhe të fortifikohen për shkak të sigurisë që ofroheshin. Sipas arkeologëve, fakti që këto vendbanime kanë vazhdimsi banimi dhe se në asnjërin prej tyre nuk ka gjurmë të djegjes dhe të shkatrimeve, tregon se në këto vendbanime nuk ishte kurrfarë ndërhyrje. Sa i përket periudhës së hekurit, një ndër vendbanimet kryesore të kësaj periudhe, që daton që në shekullin e 8 dhe ka një kontinuitet deri në shekullin e parë para Krishtit, është vendbanimi i Cellicës në Qelan. Pra kur e thash më herët që në të kaluarën studiues të ndryshëm, pavarësisht burimeve të autorëve antik, dhe flasim për mbretërinë Dardanës, dhe flasim për një shtet të fortë Dardan, përtura materiale sipas tyre ka munguar. Megjithatë, ulëmtimet e fundit kanë dëshmuar që kjo periudhë, por periudha helenistike apo periudha e mbretërisë Dardane, është evidentuar në shumicën e këtyre lokaliteteve arkeologjike. Në këtë rast, pra do ta veçoja Cellicën, ku gjatë garmimeve që i kemi realizuar gjatë viteve 2016-2018, është hasur në një shtresë të pastër së kësaj periudhe. Përveç Cellicës, do të thotë, kemi edhe vendbanimin në Bostan Këndëllobardës, ku vrehet qartë që muret e asaj periudhe, do të thonë muret e atij lokaliteti të fortifikuar i përkasin kësaj periudhe. Gjuha e folur nga Dardanët mbetet një subjekt i debatit shkencor dhe pasigurisë për shkak të provave të kufizuara në dispozicion. So then what language did they speak exactly? Was it exactly the same that you would find in modern Albania, for example? We don't really know, to be honest. We know that communication was not a big problem. We know that everyone considered themselves as, those Illyrian tribes or population. Tribe is like, so we know that at least. But we know that through our Greek and Roman sources, not from the Dardanians themselves or the Illyrians, because they didn't write that much. So we don't have text talking of the Dardanians talking about themselves. The only things we have are artifacts.
and we can follow the way, and also got coins. We can follow the way they were organized through archaeology mainly, and we can see a lot of settlements. We know, for example, thanks to Premtim Alai's work, I know you're going to meet him, we know that they had settlements in the plains, so they were cultivating those fields, for example. And at the same moment, there are fortified settlements uphill in a lot of those hills. And so we know that it was already quite a complex society. And we found even here on this site during our digs elements of settlements just behind me that go back to the Chalcolithic period. And for the dig we actually run down to the late Bronze Age, beginning of the Iron Age, which is between the 11th to the 9th century BC. And the Romans only settled here 9 centuries afterwards. So we have already a society that produces pottery, for example, that is connected to the rest of the world during that period, that imports a lot of elements like weapons, but also so we have a population that has an identity, obviously, that we can see through those artifacts, but also that is connected to the rest of the societies around and the surroundings. Aristokracia dardane gjatë epokës së bronzit është një subjekt që ka të dhëna historike të kufizuara dhe pjesa më e madhe e asaj që dihet për këtë periudhë bazohet në dëshmi arkeologjike dhe indirekte. Epoka e bronzit, e cila shtrihet afërsisht rreth 3300 vjet para erës sonë deri në 1200 vjet para erës sonë, shënoi një periudhë të zhvillimit të rëndësishëm shoqëror, duke përfshirë shfaqjen e hierarkive sociale dhe elitave aristokratike në rajone të ndryshme. Nga gënimet arkeologjike ka rezultuar që dardanët të fisi ilir i dardanëve ishte forcuar një aristokraci që ishte në periudhën e bronzit. Për këtë i kemi dëshmia dhe gjetjet arkeologjike në Gëllarev të Klinës, të cilat nga këto gjetje mund t'i veçojmë shpatët e tipit Mikenas, të cilat kishin ardhur që nga territori i Egjeut. Dhe kjo është një tregos jashtëzakonisht shumë i mirë që dardanët ishin edhe tregtar të Zot dhe bënën tregti qysh në atë kohë që në periudhën e bronzit me rajonin e Egjeut. Kuptohet domosdoshmë rrugët tregtare ishin rrugët lumore që përdoreshin në atë kohë. Pastaj në periudhën e hekurit dardanët forcohen edhe më shumë dhe krijojnë një kulturë materiale të veçantë e cila lidhet me kulturën glasinasmat. Kultura glasinasmat është një kulturë e cila është karakteristik për ilirët në përgjithësi. Dhe kjo është një tregos i mirë që dardanët ishin një fis ilir. Duke pas parasysh që në të kaluarën e dim nga historianë të ndryshëm, arkeologë dhe linguistë, kanë dhënë disa teori që dardanët nuk ishin fis ilir, po ishin fise thrake, dakomeze dhe ka pas raste edhe kur i kanë qujtë edhe fise kelte. Por nga kremimet arkeologjike dhe nga materiali i gjetur arkeologjik ka rezultuar që dardanët ishin një fis ilir. Pra me krijimin e fiseve ilire u krijuan edhe nuancat kulturore të ndara në territore. Dardanët bënin pjesë në grupin kulturor madh glasinac. Këtu para se gjithësh duhet mi përmend disa grupe kulturore, siç është themi grupi i Adriatikas jugor që përfshinte territoret nga Vjosa deri te Neretva, pastaj grupi Jonik që përfshinte territoren e Epirit dhe grupi i Pollogut zonën e Maqedonisë dhe grupi kulturor Glasmat, grup që i takon edhe dardanët që përfshinte territorin nga Bosnja, Kosova, Moti dhe Dibra. Gërmimet arkeologjike kanë dëshmuar që territori i Kosovës është i ngjidhur ngushtë me grupin kulturor madh glasinac. Çfarë bie ka? Që i bie që ky territor do thotë nuk ka qenë territor izoluar,
më thonë, emë të njëjta, apo poqarinë e njëjtë të cilët e gjejmë, është e njëjta që gjendet që nga Vllazënaci e deri në territorin e Dardanës. Shto këto që ky territor nuk ka qenë edhe izoluar edhe me botën tjetër, sepse dëshmitë e para që janë evidentuar të importeve me qytetrimet mesdhetare i kemi qenë në bronzën e mesëm. Kjo është, më thonë, kjo ku dëshmohet në nekropolin e Glarevis janë evidentuar në kategori e armëve të kësaj periudhe. Pastaj, importet e tjera të mëdhenshme, referuar burimeve arkeologjike, datojnë që nga shekulli i 6 para Krishtit. Ashtu si shumë kultura të lashta, Dardanët do të praktikonin politeizmin, ku adhuronin disa perëndi. Kur flasim për periudhën e bronzit dhe fillimin e periudhës së hekurit, mund të themi që kjo është faza e formimit të etnoseve, sepse paraprakisht ne nuk mund të flasim për Dardanët, dhe me formimin e etnoseve neve na dalin pa edhe format e besimeve të ndryshme. Në këtë rast, formimi i etnosit Dardan është i lidhur ngushtë me etnosin ilir, pra Dardanët, siç e thonë edhe autorët antik, janë një fis i madh ilir, dhe në rrjedhimisht edhe format e besimeve apo religionet janë pak a shumë të ngjashme. Autorë të ndryshëm sikur historiani i madh Aleksandr Stipçević, pastaj edhe arkeolog dhe historian ndryshëm si Zef Mirdita dhe profesoresha Shukriu, na kanë dhënë numër të madh të informacioneve rreth jetës shpirtërore të ilirëve dhe dardanëve në antikitet. Por mos harrojmë edhe burimet antike ku autorë ndryshëm si Straboni, Polibi, Apjani, Varroni, Dion Cassius e shumë të tjerë, po edhe Ciceroni na kanë dhënë informacione të ndryshme rreth religioneve. Tazom Ciceroni kur flet për popujt e ndryshëm dhe religionet i përfshin edhe popujt e Ballkanit dhe na jep informacione edhe për këtë aspekt. Tek Dardanët, nëse fokusohemi tash te disa periudha më specifike, në disa lokalitete të cilat janë ngërmuar, në disa mënyra të varrimit, të cilat ne kemi evidentuar në tumulare të ndryshme, kemi vret po ashtu aspekte religjioze, tazom ajo forma rrethore e tumave, ne mendojmë që simbolizon edhe kultin e diellit dhe shumë aspekte të tjera, kurse kur kalojmë periudha tjera, vim te periudha klasike dhe pastaj helenistike dhe te periudha tjera, religionet apo besimet gjithmonë më shumë marrin një formë më të strukturuar dhe kësaj shohim që tashmë kemi edhe ikonografi të ndryshme religjioze. Kisha përmendur ndoshta pllakën mortore e cila vjen nga Kamenica dhe që siç duket tregon një rit mortor i cili po ashtu ka karakter religjioz, sepse riti mortor është përcjell me aspekte dhe besimit ndryshme religjioze. Praktikat e varrimit të Dardanëve, ashtu si shumë aspekte të kulturës së tyre, nuk janë të dokumentuara gjithësisht në të dhënat historike. Megjithatë, gërmimet arkeologjike kanë dhënë njohuri të vlefshme se si Dardanët varrosnin të vdekurit e tyre gjatë antikitetit. Përveç vendbanimeve, si kulturë materiale, do të veçoja edhe nekropolet e periudhës së bronzit dhe të hekurit, të cilat shtrihen në territorin e Kosovës. Prandaj, përgjatë këtyre dy periudhave, kemi dy rite kryesore të cilat janë përdorur nga popullata lokale në këtë territor. Është riti tumular, i cili është riti kryesor i varrimit dhe numerikisht më i madh që shtrihet të gjithë territorin e Kosovës dhe ai me fushurna. Pra, përderisa riti tumular, zanafillin e ka qenë në bronzën e hershëm, ku është provuar në banic të Istogut dhe në gërmimet e fundit në Lubosh të Istogut, pastaj përvazhduar me bronzën e mesëm dhe veçanti, do të thonë kyrit përdoret në masë të madhe për gjatë periudhës së hekurit. Dhe siç e thash, kemi edhe ritin tjetër me urna, e cila është dedikuar në një pjesë të caktuar të territorit të Kosovës. Po pavarësisht prej fazave, tazëm në fazat e mëhershme ne njohim varrimin me vendosit e trupit dhe me djegje të trupit, që ka qenë dy nga format më të përhapura të varrimit tek popullata dardane. Mirë po pastaj me kalimin e kohës në faza tjera, po në fazën romake ne vrem një formë varrimi pak më ndryshe, sikur te kjo varreza veriore ku jemi këtu është një nekropol, ka varreza kolektive, ka varreza ku janë varros vetëm dy persona, tazom një burr dhe një grua,
edhe ka varreza ku është varroz vetëm një person. Po është një formë e cila ndryshon, është një formë varrimi e cila ndryshon, familjet janë vendos afër njëra tjetrës dhe me ardhjen e romagëve vrehen edhe këto ndryshime qoftë edhe në stilin e varrimit edhe në aspekte tjera. Por si ndërlidhen vendbanimet e lashta dardane me varrezat e tyre dhe çfarë mund të zbuloj rregullimi dhe vendodhja e këtyre vendeve të varrimit në lidhje me praktikat shoqërore dhe fetare të këtij qytetërimi. Nëse shohim me udhëtimet e fundit kemi provuar që shumicën e këtyre nekropoleve ta lidhin edhe me vendbanim. Prandaj, studimet e fundit kanë dëshmuar që këto nekropole kanë një lidhshmëri edhe kronologjike, edhe në afërsi të tyre me vendbanimet e periudhave cegjëse. Identity was never lost, even when there was no state, no province even, called Dardania for many centuries. But it didn't change that people knew exactly where they were. And same thing for the cities. We knew that some cities were from Dardania. For example, Ulpiana, obviously, when it was created by Trajans at the very beginning of the 1st century, we know. Very beginning of the 2nd century, and the original name of the city, because we believe that from the dig we did here, there was an urban settlement before Trajan, but we don't know the name of that city. It only became Ulpiana when Trajan gave it the status of municipium, which is a Roman status that made the elite completely integrated in the Roman system. They had full citizenship, whereas the rest of the population had a minor citizenship, and they would become full citizens, so they could become senators in Rome, for example, when they became a member of the municipal institutions. So Ulpiana comes from the name Trajan. It's his second name, because Emperor Trajan was called Marcus Ulpius Trajanus. So that city was Dardanian. There's one even called the Municipium Dardanorum, so the Municipium of the Dardanians, further north from here, not far from Mitrovica, and but also other cities. Naissus was a Dardanian city. Skoupi, modern Skopje, was a Roman city, a very prestigious one, because the rank it had was colonia, so colony. So everyone was a Roman citizen in it. So it's the outmost, the most important, the most integrated form of municipality in the Roman Empire. Gjatë epokës së hekurit, Dardanët vazhduan të luanin një rol të rëndësishëm në historinë e lashtë ballkanike. Bazat për lindjen e shtetit Dardan vërehen qysh në shekullin 6 dhe 4 para lindjes së Krishtit. Këtë fazë e karakterizon fuqizimi i aristokracisë fisnore dhe akumulimi i pushtetit nga ana e saj, duke krijuar kështu bazë për një shtresë të ardhshme sklavpronare. Në këtë periudhë, pas shtresës fshatare që merrej me bujqësi e blegtori, u formua dhe u forcua edhe shtresa e tregtarëve dhe zejtarëve, gjë që kushtësoi dallimet e mëtejshme shoqërore. Në periudhën e hekurit ata u forcuan jashtëzakonisht shumë. Dhe në periudhën e hekurit pastaj kemi edhe burimet e shkruara për Dardanët. Këtu i kemi pastaj edhe autorët antik, të cilët na japin njoftime të ndryshme mbi disa ngjarje të rëndësishme të cilat kishin ndodhur pikërisht në territorin e Dardanisë. Pastaj ne kemi dëshmi shumë të mira të forcimit të aristokracisë dhe të krijimit të ashtu quajtur shefa të ushtrisë, të cilët kishin arritur të pasuroheshin, ndoshta kjo fal luftrave të shumta që zhvilloheshin në atë kohë. Dëshmi për këtë kemi edhe gjetjet arkeologjike, sidomos nga varrezat tumulare, ku kemi ku vërehet një diferencim social pikërisht në këto varreza. Ky diferencim social vërehet nga inventari i varreve. Ku kemi një shtresë që është shumë e pasur dhe një shtresë pastaj që ishte
ishte e varfër. Dhe nga kjo ne mund të konkludojmë që ishte krijuar ajo shtresa aristokratike, e cila bënte tregti edhe me rajonin e Mesdheut. Bënte tregti edhe me Italinë e Jugut, bënte tregti edhe me territorin e Greqisë së vjetër. Kjo ka ardhur si rezultat i diferencimeve sociale dhe si rezultat edhe i përdorimit të hekurit. Dhe gradualisht pastaj është krijuar një themi kategori sociale, e cila kishte akumulu pasuri të madhe, dhe kjo vjen edhe si rezultat i ndarjes së pronës respektivisht i pronës private. Pra, një grup i njerëzve kishin arrit me akumulu prona, me akumulu dhe pasuri të shumta dhe me ushtru një autoritet mbi masa tjera. Dhe kësaj, si rezultat i diferencimeve sociale, krijohet edhe një aristokraci ushtarake. Pastaj ishte kjo aristokraci ushtarake, cila i vuri edhe themelet e mbretërisë Dardanët, duke kriju në shekullin e 4 ato që në histori njihet si mbretëria Dardane. Duke dal nga mjegulla e antikitetit, ngritja e mbretërisë Dardane gdhenti fatin e saj në histori, me vendbanime të fortifikuara, mjeshtri të aftë dhe qëndrueshmëri të popullit e saj. Mbretëria Dardane arriti kulmin, por ngritja nënkuptonte sfida dhe përballje. Në shekullin e 4 krijohet nga burimet e autorëve antik, kemi krijimin e mbretërisë Dardane. Dhe kjo mbretëri pastaj pat një rëndësi jashtëzakonisht shumë të madhe në ngjarjet të cilat u zhvilluan në antikitet. Sidomos ishin të njohur luftrat me Maqedoninë, pastaj ishin edhe dy invazione të mëdha të cilat ndërlidhen pikërisht me Dardanët, siç ishte invazioni i keltëve, pastaj edhe invazioni i basarnëve që kishin ndodhur në territorin e Dardanisë. Ajo që është e rëndësishme të theksohet është që mbretëria Dardane ishte e konsoliduar, kishte një territor kompakt dhe një kufit të stabilizuar mirë. Nuk kemi një aristokraci themi civile, por është një aristokraci ushtarake, dhe pushteti ishte i trashëgueshëm. Ne nuk i dim gjithë emrat e mbretërave Dardan, sepse burimesh e hershme, sidomos ato të shekullit të 4, kur kemi edhe fillimin e kësaj mbretërie, i referohen mbretërve Dardan herë si Basileus, herë si Rex, pra që vinte qoftë nga ndikimi grek apo latin, sepse Basileus kryesisht është për ka ardhur nga bota greke, sepse ishte fjalë greke për mbretin, ndërsa Rex latine për mbretin. Megjithatë ne i dim për ekzistencën e këtyre mbretërve, ndërsa mbreti i parë që përmendet burime është Longari, dhe e dim që pushteti ishte i trashëgueshëm, për faktin që pushtetit Longari e trashëgon tek djali i tij, dhe tre emrat e mbretërve lirë përpas Longarit dim edhe Baton dhe Monunin. We see the political organization of that kingdom through those Roman or Greek texts about this fight. And why do we know them, especially through Roman sources? Because at a certain point, they would use the Romans to keep at bay the Macedonians, and that was kind of a mistake. Because when you say, this famous say, the enemy of your enemy is your friend, didn't really work out with the Romans, because they helped them against the Macedonians, but then because the Roman did not keep their word. Qëndrueshmëria e mbretërisë Dardane u testua vërtet përballë konflikteve me Maqedonasit. Aftësia e tyre për të përballur me këto luftra, si dhe aleanca e tyre eventuale dhe tradhtia e mëpasshme nga romakët, shënuan momente kritike në historinë e tyre. Në episodin e ardhshëm do t'ju japim përgjigje pyetjeve kyçe se a u romanizuan Dardanët apo ruajtën identitetin e tyre. Çfarë lidhje kanë Dardanët me shqiptarët dhe ku janë gjurmët e tyre sot në territorin e Kosovës?